Pas krujës, policia shtetit ka nisur një operacion të gjerë anti-kanabis në territorin e qarkut të Lezhës, që prej pasdites së martës kanë zbarkuar në terren forcat rëneja dhe ato të ndërhyrjes së shpejt në bashkëpunim me Guarda di Finanza. Sipas të dhënave, deri tani janë zbuluar 4000 rënle narkotike në një tokë papronar në njësinë administrative ungrejt të bashkisë Lezhë. Droga është asesuar me anë të djegjes, ndërsa sipas raportimeve ende nuk ka asnjë person të ndaluar në këtë operacion, i cili është i dyti në harkun kohor të pak diteve nga frika dekonspirimit mesor se është mangur policia Lezhës. Ndërkohë bëhet me dije se operacioni do të vijojë edhe në ditët në vijim, ku në fokus të kontrolleve do të jenë zonat malore, të cilat janë identifikuar me risk të lartë në kultivimin e bimeve narkotike. Qarku i Lezhës këtë vit është kthyer në një njollë të zezë të kultivimit të kanabisit. Ky fakt u evidentua edhe gjatë mbledhjes së task force-s anti-kanabis, të zhvilluar pak ditë më parë në ndërtimin e prefektit Gjokja, ku ndërsa përgjatë muajit maj, policia ka goditur disa raste kryesisht në territorin e bashkisë Mirdit.